Maltinin. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Përshëndetje zonja Enit, përshëndetje Artiku, përshëndetje publiku. Unë kam ardhur këtu për problemin tim. Edhe të them që askush mos të besojë as tek misha e vetë të rrobja që ka veshur në këtë ditë sot që ka ardhur në Shqipëri. Çfarë ke bardhin? Zëri se familjes, djalë Xhaxhaj, kam konsideruar si vlla. A ke djalë Xhaxhaj? Djalë Xhaxhaj. Dhe ke thitur këtu djalin e Xhaxhajit. Po. Mirë, përpara se të kalojmë në problemin, konfliktin që ju keni me bardhin, të shohim çfarë ka thënë bardhi. Përveç familjes time që unë kam krijuar, kaq vjet nuk njoh asnjë në këtë botë. Këtë zotërin që më ka sillë sot këtu, unë kam 20 vjet që s'jam takuar fare. Po megjithatë, ky zotëria do ta marrë përgjigjen sot. Po ti pas ke 20 vite pa e takuar bardhin? Pak a shumë. Vetëm para 4-5 vite ata akoma gati të promocionin 3-4 orë, sa për të bërë puçin. Sa për të bërë puçin. Brenda 3-4 orëve ta bëri puçin apo ta ka bërë në një kohë më të gjatë? Që kam takuar gati 20 vjet, kemi qenë ai në lindje, unë perëndim nuk takoheshim. Po kur kam ardhur kur në Shqipëri, qelloi ai rastësisht. Bardhi jeton në Shqipëri apo jeton jashtë? Jeton jashtë. A jeton jashtë edhe ai? Po le ta ftojmë më njëherë. Bardhi. Mirë se vjen. Kush është ky? Se nuk më njeh, ë? Është djali i Xhaxhajit. Kush e ka sjell zotrin? Ka ardhur vet. Kam sjellun ty këtu. Ka ardhur vet. Senjori, un kam 20 vjet pa takuar. Zonja Eni, bolla ma çok, bolla bere. Sikur s'më njeh. Se kshu është, sa të bëni puçin, i fusi parë në xhep e kërcisni e ikni.